Dua të bëjmë fillimisht një kronologji të asaj që ka ndodhur sot, më pas do t'ju prezantoj edhe me panelin e të ftuarve. Siç e thash, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, ka shkuar sot për herë të parë në SPAK në prokurorinë e posaçme, ku siç e theksova u paraqit atje rreth një orë më herët nga sa ishte orari i thirrur nga prokurorët. Pra ai ka vajtur rreth orës 9 të paradites së sotme, fillimisht është përballur me një grup protestuesish në ambientet e prokurorisë së posaçme, të cilët po e prisnin aty. Dua të ndjekin fillimisht materialin e parë rreth këtij momenti të parë të mbritjes së Veliajt në SPAK. E ndjek. Hajdu, që s'kemi asu, jasi gjë. Që në prejtëtove u. Hajdu, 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 Pasi ka qëndruar rreth një orë në ambientet hyrëse të godinës së SPAK, Erjon Veliaj më pas ka qëndruar rreth 7 orë me prokurorët e SPAK-ut, ku është marrë në pyetje dhe më pas kolegu ynë Eni Ferhati do të na sqarojë më shumë dhe do të na japi më shumë detaje se çfarë ka ndodhur atje, por pas daljes së tij nga SPAK mbas 7 orësh është përballur me gazetarët, të cilët po e prisnin që në mëngjes dhe ka dhënë një deklaratë të shkurtër, le të themi, dhe ka dhënë këtë përgjigje që duam ta ndjekim tani. Si ishte pranimi i fat? Zoti Veliaj, përse u paraqitet një orë tani do duhet që të flasë unë dhe pastaj do marr pyetjet e secilit për jush. Kështu që spari do duhet që të falenderoja kolegët e SPAK-ut, një institucion që unë vetë s'kisha pas të bëja më përpara, por që mbas këtij takimi ma ka rritur bindjen që është bërë një investim për sëmbarin në Shqipëri. Është krijuar një institucion serioz. Isha me dy kolegë hetus profesionistë të disiplinuar dhe unë them që vetëmja gjë që ne mund të bëjmë është që t'i forcojmë institucionet, mos t'i përgojojmë, mos të bëjmë rolin e tyre, mos bëjmë i prokuror gjyqtar, po të bashkëpunojmë. Isha këtu si bashkëpunëtor, kisha kohë që kisha kërkuar një takim, po diskutonim sot orë 19:00, kishte edhe një seancë tjetër më përpara, kështu që patëm një ezaurim total të çështjes së incineratorëve, gjithë shpjegimet e nevojshme për mënyrën se ku dallon projekti i FC-s i cili u rrëzua dhe ishte nisur nga ish bashkia me 37 euro tonë dhe se si ky proces ishte komplet një gjë tjetër e pakërkuar nga investitorë të tjerë që s'kishin lidhje me Bashkinë e Tiranës dhe s'kishin lidhje me FC-n dhe besoj kjo u sqarua. Sigurisht që u than dhe disa detaje të tjera, të dy kolegët hetus më kanë kërkuar që për çështje të hetimit edhe për çështje të sekretit hetimor, duke qenë se Bashkia e Tiranës ka sjellë dhe disa prova të tjera, mu kërkua dashamirësisht edhe për çështje etike që të mos i ndaj me gazetarët, sigurisht do të jetë pjesë e zbardhjes së dëshmistime, po ndihem vërtet mirë që sot unë dhe ata që më duan ndihen më të lehtësuar, unë i pari ndihem më i lehtësuar që pata mundsinë më në fund, them dhe unë fjalën time, besoj që armiqtë e mi gjithashtu ndjen më të lehtësuar, se unë besoj që njeriu duhet gjykuar dhe nga armiqtë që bën, jo vetëm nga punët që bën. Gjatë mesditës është zhvilluar edhe mbledhja e Këshillit Bashkiak të Tiranës, ku duke qenë se opozita kishte anoncuar protestën përpara Bashkisë së Tiranës, kjo mbledhje është postuar dhe është zhvilluar online. Edhe këtu Erjon Veliaj ka bërë disa deklarata, por ne kemi shkëputur vetëm një moment të këtyre deklaratave. E ndjekim këtë moment. Ata që janë frikacak janë ata që nuk shkojnë SPAK. Nuk shkojnë SPAK. Si Tirana, si Shqipëria janë bërë sot lajm botror për këto arritje, është vetëm çështje kohe që ajo që është bërë lajm kombëtar për mënyrën se si SPAK-u ka rritur pritshmërinë dhe besimin e publikut, të jetë gjithashtu dhe ai lajm botror për një Shqipëri që të gjitha institucionet i ka që godasin lart edhe që kanë ambicie. Kështu që nëse janë burra këta që flasin për ditë, le të zbresin nga balkoni i Saliut shkojnë SPAK. Le të zbresin nga paralele Ilir Meta shkojnë SPAK. Po këta nuk janë burra, këta nuk kanë asnjë burrni, nuk kanë asnjë nder, po duhet jemi krenar edhe për çfarë kemi arritur, se si e kemi mbledhur gjithë lumin bashkë, është aftësi e jashtëzakonshme ta mbledhësh gjithë lumin bashkë. Mjafton çikoje dje emisionet e lajmeve dhe ti kupton që një nga meritat tona më të mëdha se kemi bashkuar kundër nesh të gjithë lumin. Secili prej analistëve ka kërkuar diçka në Bashkinë e Tiranës. Secili prej maskarëve që është aty përballë ka interesin e vet. Ka fundshpinën e vetë interes.
Por teksa Erion Velia i fliste në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, qytetarë dhe aktivistë të Partisë Demokratike kanë protestuar përpara Bashkisë së Tiranës, ka patur dhe momente tensioni, i ndjekim dhe këto pamje dhe më pas ju prezantojmë panelin. Nuk qëndron dot flamuri kombëtar në kryet djeljes. Nuk qëndron dot flamuri kombëtar në kryet korrupsionit. Kundër një kryet banditi që doli sot me bafje dhe mbushura nga dyert e spaku. Në studio kam kënaqësinë të kem Eni Ferhatin, kolegun tim të Euronews Albania. Mirëmbrëma Eni, mirë se erdhe, i cili e ka ndjekur që në mëngjes këtë vajtje të zotit Veliaj në SPAK. Platorën e Sturi, analist, mirëmbrëma zotin Sturi. Mirë se erdhe, Edvin Kulluri, sekretar për marrëdhëniet me publikun në PD. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Redi Rama, jurist, mirëmbrëma Redi. Mirë se erdhe dhe ti, dhe në Skype do të jetë dhe Krashnik Spahiu. Mirëmbrëma Krashnik. Mirëmbrëma. Eni, po e nis me ty, çfarë ndodhi sot me Veliajn? 7 orë në SPAK, 8 po t'i llogarisim bashkë me një orë përpara që ai shkoi në SPAK. Çfarë ka deklaruar Veliaj përgjatë këtyre 7 orëve? Sepse siç tha dhe vet ai, ka bashkëpunuar tërkohës me ta, me prokurorët. Zot Veliaj është kërkuar që të qëndroj diskret sa i takon çështjeve për të cilat ka dhënë përgjigje, megjithatë besoj që është me interes edhe për opinionin publik që bëjmë një mini rezume se si arritën deri në këtë pikë. Javën e kaluar Zoti Veliaj në mënyrë direkte ngacmoi, do themi, kurreshtin e gazetarëve duke thënë që do shkojë vullnetarisht në prokurorinë e posaçme, por duke ditur që nuk ka një procedurë standarde të tillë ku një politikan, qytetar apo çfarëdo lloj posti të mbaj të shkojë në këtë formë në SPAK, sigurisht që pati një interes kjo edhe në kundërshtarët politik të zotit Veliaj dhe u arrit në përfundimin paktën apo siç janë gjithë dhënat që zoti Veliaj nuk është paraqitur vullnetarisht, por ka patur një fletëtirje për të paraqitur në cilësinë e personit që ka dieni, lidhur me çështjen e incineratorit të Tiranës, procedimi 255 i vitit 2021, që po hetohet nga prokurori Dritan Premçi dhe fletëtirja ka qenë pikërisht e firmosur nga ky prokuror i prokurorisë posaçme. Fletëtirja ka qenë në orën 10 të ditës sotme. Zoti Veliaj u paraqit me disa prej antarëve të stafit të ditë ngushtë rreth orës 9 dhe këtu ishte çudia e parë për ne gazetarët, sepse fillimisht në fakt ne kishim informacion që mund të ishte edhe në orën 8 mëngjesit. Dhe kemi qenë që për orës 8 sot për izvërtetës në prokurorinë e posaçme. Paraqitja në këtë orë na dyzoi dhe neve në momentin e parë. Megjithatë, qëndrimi i Zotit Veliaj në hyrjen e prokurorisë posaçme, aty ku dorëzohet telefoni, paraqitet karta identitetit, qëndrimi i Zotit Veliaj me rojen e gardës dhe rojen e spakut për 50 minuta, na bëri pastaj të shkojmë tek varianti që Zoti Veliaj është thirrur pra nga ana e prokurorisë posaçme, nuk është trajtuar në mënyrë të privilegjuar, pra edhe pse u paraqit një orë para, nuk është se ka vërceu shkallët e prokurorisë posaçme për tu marrë pyetje më herë se sa ishte caktuar. Tani, sipas informacioneve që un kam, Zoti Veliaj është përgjigjur rreth 100 pyetjeve ditën e sotme. 100 pyetjeve që kanë të bëjnë me procedurat e ndjekura sa i takon incineratorit të Tiranës, ku për hir të vërtetës bashkia nuk është autoritet kontraktor. Sipas dhënave që kam, Zoti Veliaj ka paraqitur disa prova të reja, të cilat mendon ai që mund të jenë të dobishme në funksion të këtij hetimi. Është marrë në pyetje nga dy oficerët e byrës kontare të timit dhe gjatë një piese të qëndrimit në SPAK edhe nga vetë prokurori Dritan Premçi, cili për arsye të angazhimit të ditës është larguar, sepse ka patur edhe seanca të tjera gjyqësore. Gjatë këtij harku 7 orë ka patur edhe një periudhë pushimi, është kuptueshme, për rreth 30 minuta. Pra nuk kanë qenë 7 orë rresht, është krijuar mundësia që të ketë një periudhë pushimi, është normale njerëzore. Dhe meqense jemi në këtë moment, po vetë Altin Dumani ka qenë i pranishëm? Jo, nuk kam informacione, po mbeten në kuadër të aludimeve apo spekulimeve, do të thoja, diçka çfarë personalisht mbien sy është fakti që Zoti Veliaj, nuk e di me dashje apo pa dashje, ngatron disa
pozicionit, duke i quajtur kolegë oficerët e bjurës kontarët e timit, apo prokurorët e prokurisë pasashme. Mirë, do ta diskutojmë. A i vjen nga një pushtet tjetër i cili nuk ka asë një loj atributi që kanë sot agentët e bjurës kontarët e timit, apo prokurorët e prokurisë pasashme. Këto janë paka shumë ajo që farë ka ndodhur ditën e sot, me Zotë Veliaj u shprej që ka qenë interesuar a i vetë që të shkoj në SPAC, si pas informacioneve gjithashtu që unë kam, Zotë Veliaj i galojnë mundësin të hapur prokurorëve, që nëse kam pyjet e tjera shkoft edhe për hetime tjera, që ka sot prokuroria e posashme. Pra është përqëndruar pyjet, marja në pyjet e vetëm për inceneratorin e Tiranës? Atër, fletirja sot ka qenë për inceneratorin e Tiranës, dhe pyjetjet, pra rrëth 100 pyjetje të agentve të BKH-s dhe prokurorit qëshjes, kanë qenë për inceneratorin e Tiranës. Me gjitha të, Zotë Veliaj është reguar i gachëm dhe i kalën mundësin të hapur prokurorve që nëse kanë qështet tjera për të cilat nevojitet marja e dëshmisë të ti, pyetja ti, mund të ishte i gachëm të përgjigje që ditën e sot, me duke i referuar këtu një dosje tjetër, se që mund tjeta jo e ishtë drejtorve të bashkisë, apo paqartësi tjera që mund të kenë sot prokurorët e SPAC. E kuptoj, edhe një pyetje, dy pyetje të fundit, për çfarë, ose në çfarë fazë është hetimi për inceneratorin e Tiranës, pse pikërisht sot pra Veliaj në SPAC? Shiko, hetimi besoj që është drejt fundit edhe për inceneratorin e Tiranës, pse sot, unë nuk di ta them pse sot, është në vendimarjen tani e kam partë arsyeshme prokurori i çështjes, sigurisht që unë thash që Bashkia Tiranë nuk është autoriteti kontraktor që ka lidhur kontratën. Jo, mendova më tepër mos kanë zbuluar dhe diçka tjetër. Është një institucion, atë nuk e di, sepse kjo mbetet për t'u parë. Megjithatë, Zoti Veliaj, për isë vërtetës, në radhë parë për respekt të atyre orëve që kanë pritur gazetarët, minimalisht duhet i është përgjigjur disa pyetje, është më tepër që në fillim të fjalës së tij ai kërkoi një marrëveshje, bëjë një deklaratë ndër më pas do t'i përgjigjem, u largua sepse edhe ne kishim paqartësi. Për shembull me pozicionin e Bashkisë Tiranës në raport me disa prej... Mirë, po a mos u krijua një situatë tensioni aty me gazetarët, mos duhet kishit bërë një marrëveshje, qoftë edhe njëri me tjetrin ju mes kolegëve. Unë kuptoj sepse Zoti Veliaj nuk është politikani i parë, i lartë i cili qëndron ashtor në SPAC dhe historia ka treguar që kush politikan ka qëndruar kaq gjatë në SPAC nuk i ka patur punët mirë më pas. Megjithatë kjo është një konstatim periferik. Kjo është koment, jo. Koment, jo, është edhe konstatim. Ka qëndruar Beqa, ka qëndruar Arben Ahmedaj, ka shohë dhe... Ka drejti referat presidentëve. Tani unë nuk po bëjë pandehë që Beqa e të endimi që e përmonda. Si është marri pandehë, pra, si ka akuzë zyrtare. Jo, ma është bashkëpunëtore, bilez ishte dhe inspektori SPAC-ut. Jo, këto janë pastaj... Jo, ato që ka thënë e, jo, së po them që... Ja, do shkoj, do kalem në atje. Në kontekstin që unë e kuptoj shumë mirë, dhe sepse a institucion për isë vërtetës ka marrë një hije të rëndë, dhe bje dakord. Edhe unë që kam hyrë si gazetar, ka një hije të rëndë aty brënda. Precedentet nuk mungojnë që se SPAC-u i ka dhënë në gjykimin tim, se mund këtë mendimin tjera. Jo, do flasim. I ka dhënë provat që nuk është se ka frikë edhe nga politikanë që deri dje ne mendonim që ishën paprekshëm dhe të bënin gjiron SPAC. Shushë të tjemi të qarë. Pra që ara miti të paprekshmëve. Por, a do thire sërish Veliaj në SPAC, apo me këtë maraton pyetje është përfundon? Thash, pra Zotë Veliaj, për isë vërtetës, është prej rëgashën t'ja përgjigje dhe për çështje tjera. Pra jam që jam, pyes një qëfar keni, sepse në fund ditës, kjo është një kosto politike, në mendimin tim, për Zotën Veliaj, në raport me paraqitjen e ti në SPAC, sepse, si që thash, duke mos jeni autoritet kontraktor direkt i lidhur me inceneratorin e Tiranës, është në rolin dytësor lidhur me përgjigjen që ka dhënë e tjerë me ratë. Dhe akord, më mund të diskutojmë, Zotë Gulluri, po them që mund thiret pa tjetër dhe për çështje tjera, por ai ka treguar ka dëshmërinë që sot ishte i gatshëm që të përgjigjej, kishte një dosje me sa pa shumë rreth gjysmës, pra rreth gjysmës të 7 orëshit, ju dërgua edhe një dosje tjetër nga, sepse shëshëroj nga drejtori ti juridik ditën e sot me Zotë Veliaj, Zotë Alban Dokushi, me sa pash ju dërguan disa dosje që me sa duket apo informacione i ka padur të nevojshme për t'i ndarë me prokurorët e SPAC, ka dërzuar disa dokumentacione që nuk e di nëse janë thjesht për të thënë që jam i gatshëm të bashkunoj, apo janë vërtet prova të reja, cilat mund t'i vlejnë hetimit për të i dhënë përgjigje atyre pikpyetjeve që kanë dhe prokurorët e SPAC, se kohë duke kanë firur, jemi të qartë dhe këtu. Se pastaj, nëse mendojmë që e kanë firur, se thot Ilir Meta, pse nuk merret Erjon Veliaj i pandehur, tu pastaj ka rënë e gjithë ajo që bjem dakord për SPAC-un. Po unë besoj që ky është një mesazh i qartë, sepse
duhet kemi parasysh edhe duhet ta vendosim pak në një kontekst më të gjerë. Pra, të gjithë po akuzojnë Spakun sot, Ilir Meta thotë se nuk merret deri në Velia, ja shkoi deri në Velia. Pala tjetër politike. Kuptoj që ka shumë presion ndaj Spakut. Kështu që unë besoj që nga të gjitha palët. Që ky është një shenjë mirë, edhe çastet që ka zoti Veliaj. Pra, që unë jam i gatshëm të bashkunoj. Ai është një lapsus, pra që unë jam bashkëmtor sot. Do ta gjykojmë nëse është një lapsus apo jo. Jo, do ta gjykojmë. Mos futemi në këtë koment që tani. Asnë kushtet, asnë. Jo, dakor, se do shkojmë aty, do shkojmë kundër. Sjelljen e tij politike, sa është bërë bashkëpunëtori drejtësi. Jo, në të kontekst për e kisha, nuk besoj që është në këto kushte. Edhe një pyetje të fundit, enit shkurt, vetëm për të kuptuar më shumë rreth asaj që ka ndodhur sot. Me qënë se ti the që ishit aty që në 8 të mëngjesit. Ka patur dhe një përplasje me Klevis Balliun për historinë e një makine, 100.000 eurëshe, si ishte kjo historinë? Përplasje ka qenë totalisht rastësore, sepse simpatizantët e Partisë Demokratike ishin aty për shkak se do të ndisht një seancën për dy protestuesve të arrestuar pak ditë më parë, dhe ato panë që po vinë të rion Velia dhe reaguan në mënyrë instiktive. Pastaj, çështja e makinës është histori tjetër, se makina e Klevis Balliut u gjobit për parkim të gabuar. Nuk besoj që vlen 100.000 euro. Kjo makina 100.000 euro është i buri gjob bashkia. As kjo nuk ishte vërtet nga to i tha Velia sot. Dhe çfarë ndodhi këti, mbas këti momenti u gjobit apo ishte i gjobitur? Jo, më thënë, u gjobit sepse parkoj ka bimisht. Ma të rego pak ta mamë, se ka kuriozitet edhe nga qytetarë. Tani, që të themu që nuk u gjobit automjeti Velia sepse lëvizi, tërko që makina e... Jo, makina e Zotit Balliu. U gjobit, si qdo makina tjera, jo vetëm e makinë për izvërtetës, dhe nuk u gjobit nga policia bashkjake, por nga policia e shtetit, sepse aty nuk ka patur sot as policia bashkjake, pati një shtim të forcave të rendit, kryesisht edhe Shqiponjat, për shkak se duke patur parasysh situatën ku kemi çdo javë proteste tek Bashkia e Tiranës, nisur edhe nga ajo përplasje verbale në mëngjes, u mendua që ndoshta dhe frika më e madhe e policisë ishte që jo, që protesta e orës 16:30, që ishte programuar para bashkisë, mund të zhvendosej dhe pranë prokurorisë posaçme, për sa kohë që zoti Veliaj ishte ende brenda SPAK dhe protesta është për dorëheqjen e zotit Veliaj dhe mund të zhvendosej drejt SPAK ndaj pati edhe një shtim të forcave të policisë. Redi, çfarë domethënie juridike ka vajtja dhe marrja në pyetje për 7 orë e Erjon Veliaj? Të bëj këtë pyetje se shumë aludojnë që me këtë që ndodhi sot, ky është dhe fundi i Veliaj. Po, bëj që juridikisht paraprakisht zoti Veliaj është një figurë ose figura më e rëndësishme politike pushtetit që ka vajtur në SPAK deri tani, mendoj unë. Pra besoj më tepër se zoti Ametaj. Qëndrimi shtator apo dhe më gjatë i zotit Velia janë bërë disa çështje rresht të cilat për cilat duhet t'japi përgjigje. Unë mendoja që do shkonte për 5 dhënë, por ka vajtur për incineratorët, që është prapë një aferë e madhe korruptive, e provuar si korruptive tashmë, por duhet gjetur roli i kryetarit Bashkisë Tiranës për incineratorin e Tiranës. Dhe është krejtë drejtë që nëse ka, po, dakor. Nëse ka. Pra, pjesa e timit nuk gjendet me zëre. Kjo është arsyeja. Dhe nuk shpëtohet me zëre. Prova dhe fakte kanë dalë në komisionin e timor, kanë dalë dhe publikisht për lidhje të drejtuesve të bashkisë dhe kryesisht kryetarit, sepse ai është titullar i institucionit. Tani, ai ka gjetur ose ai ka pyetur kryesisht për këtë? Besoj se këtu është fokusuar sepse e tha dhe zoti Veliaj, është dhe njoftimi SPAK që i ka sjell Fetiri. Më tepër se kjo, don arsyeja e pyetjes gjatë që SPAK-u ka bërë sot, unë mendoj pse hetimi ka zgjatur kaq gjatë. Kjo duhet ishte pyetja edhe për qytetarët, por edhe për SPAK-un. Mendoj që incineratorët kanë qenë në hetim për një kohë goxha gjatë dhe kishin mundësi që të evidentonin dhe problematikat që lidheshin me kryetarin e bashkisë për sa i përket incineratorit Tiranës në këtë rast. Dhe është e vonuar momenti që SPAK ka gjetur për të thirrur zotin Veliaj për këtë rast. Siç e thash, mendoj që do ta thrisnin për pjesën e korrupsionit të 5D-s. Okej, do shkoj pak te Kreshniku, zoti Kulluri dhe zoti Nesturit, pra ta kuptoj edhe pak juridikisht çështjen dhe më pas do vi tek ju. Pra Kreshnik, çfarë do të thot fakti që Veliaj shkoi në SPAK? Jo politikisht fillimisht, se pastaj do ta diskutojmë politikisht. Ka diçka serioze pra marrja në pyetje e kryetarit të bashkisë apo këtu fakti që në SPAK po shkojnë të gjithë nuk duhet na bëjë më përshtypje? Pra që procesi marrjes në pyetje është diçka rutinë, pra që ndodh tashmë. Tu ka dy këndvështrime, një këndvështrim juridik dhe një këndvështrim politik. Për sa i përket këndvështrimit juridik, unë do të thoja që kodi procedurës penale parashikon për subjektet që thirrën në prokurori ose që janë prezent në prokurori
për tre pozita procedurale që mund të ketë. Pozita e parë mund të jesh kallëzues, pra çdo qytetar apo pushtetar apo çdo lloj detyre pas, apo gazetar mund të shkojnë dyert e SPAK-ut si kallëzues apo bashkëpunëtor i prokurorisë për të bërë një kallëzim penal, për të bërë një denoncim, për një ngjarje apo për disa ngjarje penale që mund të ketë dieni e para. E dyta, mund të jetë statusi i personit në dieni për çështjen. Ose si që quhet ndryshe si dëshmitar. Dhe kjo vjen me fletirje nga arga nga ana e prokurorisë. Statusi i tretë që mund të ketë një subjekt në i cili mund të ketë prezent në prokurori është kur është i pandehur, pra kur është nën akuzë. Rasti Veliet është si person në dieni, siç na thajnë. Rasti Veli, rasti Velis, ky i treti nuk është. Sipas gjithë gjasave duhet të jetë ajo e dyta që deklaron dhe zoti Eni që është me statusin e personit në dieni si kryetari bashkisë për sa i përket inceneratorëve të Tiranës. Po. Tani siç dihet për inceneratorët ka disa subjekte të cilët janë në nënhetim ose janë deklaruar fajtor. Pra ka disa grupe që në faza të ndryshme janë hetuar apo gjykuar për këtë çështje. Përfshirë dhe zyrtar të lartë. Çështja është agravuar më shumë për shkak të sepse hetimi i fundit ka qenë për inceneratorin e Tiranës. Në këtë histori u përfshi edhe ish zëvëns kryeministri Arben Ametaj, i cili në intervistën e ti implikoi indirekt kryetarin e bashkisë. Por, ashtu si që deklaroi dhe zëri Amerikës sot, pavarësisht të objeksioneve që kishte ish zëvëns kryeministri Ametaj, ai nuk paraqiti asnjë fakt apo provë ndaj kryetarit bashkisë, Erjon Velia. Tani, unë asnjëherë nuk kam menduar që Erjon Velia është i paprekshëm. Kjo është konsiderata ime politike. Unë mendoj që personat e paprekshëm nga SPAK-u dhe drejtësia shqiptare janë tre, të cilët kam deklaruar që as dje, as sot dhe as në të ardhmen nuk do të aprovojnë burgun. Dhe ata janë Ilir Meta, Sali Berisha dhe Edi Rama. Kam qënë, jam dhe do t'jem që këta janë tre personat e paprekshëm dhe nuk mendoj që Erjon Velia është pjesë e kësaj tepsie të këtyre treve. Okej, okay, mirë, këtë qëndrimi këtë pjesë e imunitetit që kam. Ky është qëndrimi im. Mirë, se ti thua që kam bërë marrëveshje njëri me tjetrin dhe kuptoj. Tani, nuk përjashtohet mundësia, nuk përjashtohet mundësia që Erjon Velia është thirrur si person në dieni për çështjen e incineratorëve, por brenda ditës sotme të ketë bërë dhe kallëzime si bashkëpunëtor, si që deklaron ai. Pra, në dienin tim... Të ketë bërë Veliaj, pra, të ketë bërë kallëzime për të tjerë, pra, të jetë treguar dhe bashkëpunëtor, të ketë bërë një lloj bashkëpunëtori i drejtësisë? Për dienin që ka, po, për dienin që ka për ngjarjen. Tani, ta shpjegoj pak. Është e vërtet ajo që thotë Eni Ferhati që ka kërkuar që t'japi shpjegime edhe për çështje tjera, por dy oficerët e byrosë kombëtare të hetimit kanë qenë të ngarkuar dhe janë ngarkuar vetëm për çështjen e inceneratorëve dhe nuk e hetojnë ata çështjen e drejtorëve, ish drejtorëve të bashkisë. Po pra, drejtorëve, pra skandalit të drejtorëve dhe prandaj është refuzuar që brenda ditës merret pyetje. Mirë, jo, meqense ti aludove jo vetëm nga ana tjetër. Diçka shkurt. Po pra, Velia pretendon, ai ka një version të cilën ka pretenduar që ka pas një projekt tjetër për inceneratorët, por për personat të tjerë ka një influensuar. Pa ju futur kësaj çështje, Kresnik, që të nën kontraktojnë pa ju futur kësaj çështje, po me qënë se ti the që Veliaj nuk përjashtohet fakti që mund këtë bërë dhe kallëzim dhe tjetë reguar bashkëpunëtor. Po, kjo është deklarata e Veliaj. Mi, a i tha vetëm që bashkëpunëtor, po jo që kam bërë kallëzim. Këte ke... Kanë treguar bashkëpunëtor. Se mund ta kishte deklaruar edhe këtë që... Mund ta kishte thënë... Veliaj ka bërë
tre deklarata. E para ka deklaruar para 5 vitesh, ka thënë do shkoj, kam kërkuar të çoj informacion në SPAK. E dyta ka thënë që do shkoj vet, tha. Okej. Okay. Un kam po do shkoj vet dhe e treta ka thënë që u bëra bashkëpunëtor, pra bashkëpunova me drejtësin. Un nuk i lexoj politikisht, un ditë i lexoj ligjërisht. Të thuash që kam bashkëpunuar dhe jam bashkëpunuar me drejtësin. Do të thotë që ke çuar disa dokumenta. Okay. Ajo që tha dhe Eni. Është lapsus. Pak a shumë. Pasar... Ivelia et ky është çështje tjetër. Dhe do ta diskutojmë me këtë deklaratë që i bëri, duke qenë se zgjoj shumë interes tek publiku. Zoti Gulluri, çfarë do më thoni e ka që Velia ishte sot për ballë SPAK? Për ty. Tani do diskutojmë. Për të dy e kam pyetje edhe për zotin e Stuaj, pa diskutojmë. Pa diskutim, pa diskutim. Edhe atë do ta diskutojmë. Po e zaurova pjesën juridike për të ndalur tani politikisht pak. Do flas juridikisht dhe administrativisht. Besoj kam të avantazh për shkak të shkuarës time. Jam shpërur që ngushtë Erla për këtë çështje, një postim gjatë Facebook që është postuar në shumë portale për përgjegjësit që sipas mendimit tim, drejtuesit kryesor të Bashkisë Tiranës, kryetari i bashkisë, administratori i përgjithshëm kanë bazuar në ligjin e shtetit shqiptar për çështjen e incidentorëve. I pari, nën përgjegjësinë e tij si autoritet kontraktor dhe përfaqësues i institucionit me palë të treta, Redi mund ta konfirmojë në mbipamje juridike këtë qëndrim që po mbaj, dhe sekretari i përgjithshëm ose administratori i përgjithshëm si përgjegjës për punën e administratës civile nën varësinë e tij, pra sipas ligjit shërbimit civil, drejtoreshë e sektorit, specialistë kështu me radhë që janë patjetër përfshirë në procedurë në zbatimin e kontratës ku bashkia është pal vullnetare dhe e shprehu me shkrim nga sot e vendia që merr gjithë angazhimet për plotësuar kontratën dhe për të ndihmuar zbatimin e kontratës, një kontratë ku janë shpenzuar miliona euro dhe objekti kontratës nuk ekziston. Që është incineratori. Që ti themi gjërat qartë dhe njerëzit ta kuptojnë si duhet. Në këtë kuptim, asnjë kryetar bashkie dhe asnjë administrator i përgjithshëm, i asnjëri as bashki që është përfshirë në incinerator deri tek avaja që drejtohet nga BDO dhe sot vazhdon pagesat. Në ky rrit themelimi se kjo është humori më i madh këtu. Janë për mendimin tim përgjegjës në cilësi të plot paraligjit për shkelje lidh buxhetit shtetit, për menaxhimin e të ardhurave financiare, dhe ligji i prokurimit publike. Sepse aty ka një garë që nuk është zhvilluar kur, që vërtet është drejtuar si proces nga Ministria e Mjedisit dhe Ministria e Ekonomisë, por ata që kanë zbatuar kontratën janë njësitë e qeverisë vendore që dhe për hir të funksionit dhe kompetencave që i kanë ekskluzive për trajtimin e mbetjeve urbane, ndërkohë në përgjithësi kryetarët e bashkive dhe bashkive në territorin e tyre. Ligji 4 që është shkelur. Okay. Ose që i ngarkon me përgjithësi. Mirë, kjo është në proces, ëh? Edhe një herë, unë kam qenë grupi ekspertëve për decentralizimin vitin 2001, ja, më dalë shumë. Ja, qartë që ti e njef mirë këtë si qështje. Dhe kam qenë sekretar i përgjithshëm 4 vjetë minisit mbrojtjes. Besoj që kam eksperiencën dhe në pushtet vendor, edhe është... nga pikpa me ligjit. Dakor, pra ti e quan të fajshëm në një farë mënyre, Erjon Velia i vetë. Por kjo është jo vetë në proces, pra do presë. Kryetari bashkisë Zvorës, Kavajës, Elbasanit, Fis, është e njëta skem. Do të kemi parasysh një gjë. Kur prokurohet një shërbim ose të lutem tash. Jo, mirë, kur prokurohet një shërbim ose një mall. Po. Zhvillohet një procedurë prokurimi dhe në bazë të procedurës prokurimi ku shpat fituesi duhet zbatohet kontrata e cila mbikëqyre dhe zona Balluku po ta merrë me kujdes. Para katër muajsh në cilësinë e ministres ekonomisë ka thënë që në komitetin teknik përfaqësues të Bashkisë Tiranës ka 2 vite që nuk vjen. Sepse në komitetin teknik Bashkia e Tiranës ka përfaqësuesin vet për zbatimin dhe marrjen dorëzim dhe ecurinë e zbatimit të kontratës. E kam plotësisht të qartë. Pra ti e bëre këtë rezume për të thënë që Velia është fajtor në gjykimin tënd. Po për këtë që ndodhi ka përgjegjësi ligjore. Për këtë që ndodhi sot, shkurtimisht, që të kaloj edhe tek zotin Nesturi. Pra çfarë do të thonë ka fakti që Velia i shkoi sot në SPAK? Pra ka rënë ky miti i pandësh ti pa prekshmëve në një farë mënyrë. Të kemi parasysh një gjë. Njeriu se shumë me... kishim aluduar pra do shkoj, jo, nuk do shkoj. Po, se kjo ka qenë çështë telenovelash. Un kam qenë i qartë të gjykim që kur në SPAK ka përfunduar të në arrest shtëpie Sali Berisha, njeriu me pushtetin më të madh politik të 3 vite, edhe me mbështetjen ndërkombëtare dhe të brendshme, mos harrojmë Berishën në vitet 92-97, në një karrierë shumë të gjatë, president Republike, kryeminist, i vetmi politikan që ka një popullin e tij që e voton, asnjë tjetër nuk ka një popull që e voton.
Knesa e Tirana aty nga PS nuk merr as i vot. Velia e ka provuar që vlen 1.2% me mjaftin. Dhe shumë i vogël se Sali Berisha. Dhe Ilir Meta që edhe i ka i popullin e tij nga pamja elektorale. Jo, Velia është një mizë e vogël për Spakun, në kuptimin e impresionimit të pamundur që ai kërkon të bëjë organin drejtësisë. Por besoj që në vijim të emisionit do të bëjmë një trajtim psikiatrik të asaj që ka ndodhur sot. Pse psikiatri? Për mendimin tim, zoti Velia është në kushte klinike të papranueshme për qenë kryetari i bashkisë. Pse? Me deklaratën e sotme. Shiko, unë vërtet kam studiuar filozofi sociologji, por kam bërë 2 vjet psikologji në shkollë. Dhe të drejtën, sot jam ndjerë i rrezikuar si qytetar i Tiranës, si drejtohem nga njëri që flet të marrëzira të tilla që ka folur zoti Velia gjatë gjithë ditës sot në media. Kë quan marrëzi konkretisht? Nga fillimi deri në fund, që kur tha jam bashkëpunëtor, që kur tha jam mbikëqyrës i Spakut, se foli sigurisht në mbikëqyrës si kryetari i KLP-s sot, shefi i lartë prokurorisë. Shkova i kontrollova, po punonin mirë, thaktë, tani këta ishin të përgjeshëm. Ishin të përgjeshëm. Më fal, kush është ky që gjykon përgjithshmërinë e prokurorisë? E kupton çfarë flitet? Okej, prokuror. E dyta. Si mund thua ti kolegët e mi? Ky çfarë është prokuror? Gjyqtar. Do ndalemi dalim. Jo, më çmpyte. Jo, jo, dakor, meqense doja thjesht një koment të pak, se e kam në skaletë edhe këtë moment të deklaratës. Kam parasysh edhe recetën jo, po